Sekretari I përgjithshëm I Partisë Socialiste Tauland Balla e sheh hezitimin e Gjermanisë për thirrjen e konferencës së parë ndërqeveritare jo si një ndëshkim për mosplotësimin e kushteve nga vendi ynë, por si një çështje të brendshme të Unionit. Gjermania mbetet mbështetësi kryesor I një procesi të rëndësishëm tashmë I sigurt që lidhet me fillimin e bisedimeve për antarësi. Gjermania në këtë 6 muaj ka presidencën e Bashkimit Evropian. Dhe nuk duhet të kuptojmë dhe nuk duhet të harrojmë që Gjermania flet duke sjellë të gjitha sensibilitetet e vendeve anëtare. Por megjithse mohon se mosngritja e gjykatës kushtetuese dhe këmbgulja e qeverisë në ligjin antishpifje e detyruan Gjermaninë të thotë jo negociatave, Balla shprehet se këto dy çështje do të marrin zgjidhje shumë shpejt. Në ditën vijim do të ketë antar të rinj të gjykatës kushtetuese dhe Shqipëria do të ketë një ligj për mediat I cili është në të njëjtën linjë me betejën që I ka shpallur Bashkimi Evropian në fillim të kësaj jave, lajmeve të rreme dhe dezinformimit. Balla foli edhe për procesin e përzgjedhjes së kandidatëve për deputet nga Partia Socialiste dhe tha se në fund të javës do të ketë një shifër të saktë të atyre që kanë shprehur interes për të garuar nën këtë sigël në 25 prill.